Adhuruës të basketbolit, po këthemi përsëri në palestrën e sporteve në Prishtinë. 55-42 është rezultati i 20 minutave të para, të cilat ishin të nxehta. Çka nuk pam për këto 20 minutat e para? U nxehën gjakrat 2-3 herë, mirë po krejt u qetësu në fund. E përësia më lartë e Zë Mobile Prishtinës ishte 18 pikë në minutin e 16 të duelit, 42-24. Mirë po me hyrën në lojtë Ati Koshit, djaloshit me numër 14 e Raoveci, 2-3 dhe një depërtimi ti 8 pikë për 8 minuta lojë. Arriti që ta zbus rezultatin në 9 pikë, mirë po duke i falenderuar më pas 3-sheve të Ahmet Bashire dhe lojës e mirë të Divine Malsit. Prishtina riktheu e përsin dy shifrore në 13 pik pas 20 minutave të loj, për shofim Dëshan Minës, cili pati probleme me gabime personale në pjesën e partë, 3 gabime personale në pas 11 minutave loj. U desh që ta pushojnë, Dardani prapa shpinës atje bukur tek Bashiri, cili lansoj por nuk qëlloj. Është tentimi 4 i Ahmet Bashirit për 3 pik. Vetëm një 3-she ka realizuar. Tentim për ta funizuar me top atje Washingtonin e ka dalshëm. Dardani dhe për tanë bia ti Koshin realizon. Pik të para të Dardani 16. Gjithsejt. 12-6 është për 2 pik, ndërsa për 3-6-1. Dëshan Minis, dhe për tonë, dhe atje Andrew Washington, po thuja në majet gishtave u qu dhe ngulitja atje, s'ka nevoj që të këcen shumë. Dardani për Milesin, edhe një floater apo... Dy hapë që i shkurtuar i... Me kërcimi Milesit, i pasakt, Divine Miles, mbeti prapa Minisit, i cili nuk qëllon, Dardan Berisha. Dalit në mënyrë të paliuar nga kapiteni i Rahovecit, Arjan Qolaku. Gabimi dytë personali i Arjanit. Arjani sonte... I heshtur 2 pik të ti. Qëllon nga vija gjuajtjeve të lira Berisha. Tentimi i dytë dhe të dyat i ka shënuar Dardani. 3-3 nga vija gjuajtjeve të lira për 59 me 44. 15 pike për si. Pressing tani dhe Dëshan Minisit i cili e këthen të Ati Koshi. I cili nuk realizon. Për mrekulli bukur fluturim, thë atje me akrobacion nga ana e kundër të tabeles, nga ana e majtë në të djathën Mikajlit Musiq. 4 pik të Mikajlit, Arjani dhe për tonë pran Krestininit për Atikun, i cili nuk qëllon edhe Washington ishte i nga tentimi Dardanit për 3 pik. Topi përfundon në duartë Andrew Washingtonit. Krestinin e ndalë në mënyrë të palejuar Fredin. Driblingi mirë në dërmjet këmbe i Fredit, ndërsa Krestinin e përdori dorën për të ndalur. Kërkon kontakt me Krestininin atje Fred Richardson, i cili e huq dhe shkakton gabim personal. Edhe njëherë, dhe për tonë atje, po, e vendosi dorën në krahun e Krestininit, nuk e lejoj që
të shkëputet gabimi dytë personali Fred Richardsonit. Ivan Miles Bukur atje no look pass, pasim pashikuar. Topin zerët jashtë dhe përfundon në duartë të Musiqit. 64 me 44 pas kësaj treshit të Mikaelet Musiqit. 9-2. Seri fillestare në këto 2 minuta e 50 sekundat e para dhe ngritët e përsia në 20 pikë është kjo e përsia më lartë e Prishtinës sonte në ndeshën e tret finale. Pra ndeshja e katërt finale do të zhvillohet në Ravec, është kjo e ngulitja pak më parë e Washingtonit i cili e përmirësoj kuqen e Minisit. Për mrekullia tje, asistim fantastik i Divine Milesit, me të vërtet lojtar shumë kualitativ, edhe të Musiqi. Me këto 5 pik, kontribojnë në serin prej 9-2, të kaltër e bardhve që tani kanë 20 pike përsi, 7 minuta, 11 sekundat, derin fund të qereku të tretë. Pressing në tërë fushën, Divine Miles ndaj Dëshon Minisit. Edhe njëherë, Washington e përmirëson atje kuqen e pashlojtarve të ti. Dëshon Minis dhe përtoj vazhdimisht po kërkon kontaktin me Kristininin. Herën e parë huq nga vija gjuhetjeve të lira, 3-2 sonte Washington, ju thash. Para kësaj loje, para fillimit të ndeshjes, Andrew Washington kishte 23-47, apo 49%, nuk është shumë efikas nga vija gjuhetjeve të lira. Bashir, Bukur dhe për tonë atje Bashir, nuk arin të blokon Washington, 66 me 44, 66-44 plus 22 në minutin e 24 të duelit, vendos që kapiteni të kryej punën vetë deri në fund, Arjan Çolaku shënon 2 pikë të tij, 4 në total. Tentimi Divine Milesit dhe treshja e pare Divine Miles 20 pik të ti 12 kërcime tashmë ka realizuar double-double është lojtari mëj mirë në këte duen lojtari mëj dobishëm Washington lufton atje me Kristininin dhe të Musiqin shënon pik të reja Andrew Washington 10 pike në kërcime. 69 me 48, 537 dherën fund. Bukur Bashir ndalit atje nga Fred Richardson, por shkëputët me haprapa për 71 me 48, 23 pike përsita një përsia më e lartë të shkjo në ndeshje. Gabon Dëshon Minis. Rolingi të Musiqit fantastik për Dardan Berishën i cili nuk realizon, por Bashir kërcen blokade Fred Richardsonit. Ati koshi është pranë Milesit, i cilin nuk ka të ndalur, Stenbeck nuk mund t'i bëj asgjë. Makin për shënimin e pikve, 22 pike, 12 kërcime, Divine Miles. Stenbeck tenton atje, nuk realizon, e përmirëson dhe shënon për 73 me 50.
plus 25 pikë ishte përsia më e lartë deri tash e Prishtinasve. Bukur atje Dardani për Krestininin, Mikael Tmusic, lëvizje ti mashtruese nuk realizon, por Divine Miles kërcen për Dardanin, az Dardani nuk realizon, Bashir luajti i fundit me top, do tjetë topi për Rahovecin, nga loja largohet ati koshi në loj, inkuadrohet Fisioniku. Stembek edhe një treshe e huqur, kundërsun një shpejt i Bashirit, i cilin dalet në mënyrë të palejuar nga James Stembek. Gabimi dytë personali Stembekut. Fauli tret i Rahovecit në qerekun e tret. Dy faula i ka Z-Mobile Prishtina, 4 minuta e 2 sekonda pa përfunduar qereku i tret. Bashir realizon tentimin e parë nga viaxhuajtjeve të lira sonte, 14 pikë të tij. Edhe herën e dytë i sakt. Edo Azemi kënë në loj në vend të Tmusicit. Arjan Çolaku edhe një tentim i huqur, shumë tentime të huqura, 19-4 nga 19 tentime, vetëm 4 treshe, Dardani deporton për mrekulli atje. Pasim prapa kokës për Krestinin në asistimi ti, kosh faul. Edhe një herë shikoni për mrekulli. E mashtroj Richardsonin. 77 me 50, 27 pik, 28 pik e përsi. Është kjo tani e përsia më e lartë. Kosh fauli Krestininit. Richardson e zbut, 78 me 52. Gabon këtë herë Dardani, Dëshon Menes, golit e Dëshon Menesit, për ta ngritur publiku në këmbë për 78 me 54, tentim për alley-oop, ndërmjet Dardani dhe Bashirit. E pengoj atje Stembek, mirë po si duket, opa, Pahiri atje e goditi me bryllë në ftyrë Stembekun Bashir, tentim për 2 piki Milesit, i pas sukses shumë, edhe 2 minuta e 45 sekonda, derin fund të qereku të tret, Bashir, tani mbrojtja e Rahovecit, nuk është e organizuar si duhet. Koridoret e lira për deportime. Këte e shrydzon Dardan Berisha për 20 pikët e ti. Dhe 80 me 54. 26 pikë për si. Treshe e Fisnik Unikut për 80 me 57. 2 minutat e fune që reku tret. Gabim në hapa shka këtë në Dardan Berisha.
Pisnik Juniku për Fredrik Arzonen, i cili realizon edhe 2 pik të reja, 14 pik tani bëhet ai kusha shënuesi më i miri i skuadrës. Washington ka 10 pik, Minis ka mbetur vetëm me 8 pik, Divine Miles, tentimi i ti. Edhe një treshe Divine Milesit nga 4 tentime, 2 treshe. 25 pik të Divine Milesit, 13 kërcime, fantastik është Miles. Stembek lufton atje dhe realizon mbi Kristininin e përmirëson Richardsonin. 83-61. Tepër i shpejt është Divine Miles. 3 driblingje atje ndërmjet këmbëve, mendrim drejtimi. Me vërtetë shumë vështirë të ndalet gjatë deportimeve. Divine Miles. Stembek do të largohet nga loja. Gjatë asaj goditjes të cilin e mori nga Ahmed Bashir, gjatë ati deportimit dhe kërcimit, si duke të është duke gjakosur, andaj nuk mund të qëndraj në loj, duhet të inkuadrot Washington, i sakt nga tentimi par Divine Miles, nga 8 tentime, 6 her ka qëluar, 26 pikët e ti, Tadjetë e 5 me 61. 27 pik të Divine Milesit. Shërimi, Dëshon Minisit isha duke shikuar aty se shka ndodhe pse ndalin referët lojën. Opa, bukur atje, Dardan Berisha, por Washington e pengoj dhe Qereku i tret përmbyllët me 85-63. Në faktin 30-21 në këte qërek. Rezultati përsëri 9 pike përsi, vazhdimisht pra në mënyrë konstante. Prishtina e ka ndërtuar këtë e përsin e vetë. 8 pikë më tepër se Raoveci realizoi në qërekun e parë, pastaj 5 pikë më tepër në qërekun e dytë për të shkuar në pushim me 13 pike përsi. Dhe tani në qërekun e 3, 30-21. 9 pik e përsi në këte qërek për total prej 22 pikve, të cilat vështirë se Raoveci mund t'i mbri në qerekun e 4-t. Dhe përtim dhe ngulitja atraktive e Dëshon Minisit, asistimi bukuri Stembekut. Dërsa këtu e pam mbrojtja Raovecit nuk është e vendosur ashtu si duhet. Në qerekun e tret ishin të fjetur lojtarët e
Grau Vecin, sa i përket kërcimeve, Prishtina deri tash ka realizuar 42 kërcime, pra 10 më te për se Grau Vecin 32. Mirë po, Grau Vecin asistime është më i mirë për një asistim, 13 me 12, ajo që po mungon të Grau Vecin janë treshet të cilat edhe vendosin lojën të djelen, po mungojnë treshet nga Fred Richardson, i cili aktualisht ka vetëm një treshen nga 6 tentime. Arjani Çolaku ka tentuar 4 herë, nuk ka qelluar asnjë. Pra, më efikas i saj për këtë treshe, ati koshi me 2 treshen nga 4 tentime. Realizoj 8 pik për 8 minuta loj. Bukur atje. Dardani për Krestinin në thellësi. Nuk i mbeti gjë tjetër Arjan Çolakut përveç se ta ndalë në mënyrë të palejuar Denisin. Herën e parë i pasakt. Pas pik e 7 kërcime, 6 pik e 7 kërcime të Denis Krestininit, lojtarit i cili është Aljo, po në munges të qendrës klasike, po duhet të luan në pozitën e qendrës dhe këtë pe bën me sukses. Dëshon Menes për bal ka Divine Milesin. Tentimi Stembekut i pa sukses shumë Divine Miles atje dhe për të ndalet në mënyrë të palejuar. Shohim edhe njëherë Divine Miles dëshon minis shkakton gabim personal, ka goditur në ftyrë keq atje Milesin, cili është si duket në knockdown. Duhet të reagoj mjeku. E ka goditur keq aty në buz, është duke i gjakos buza. Kjo nuk ishte as pak sportive, referët nuk e pan këte. Duhet të largohet nga loja Divine Miles në vend të ti. Inkuadrohet Valion Bunjaku, i cili duhet të realizoj, duhet të gjuaj dy gjuajtjet e lira. 27 pike, 13 kërcime të Milesit deri tash në këto 31 minuta loj. Nuk ka pushuar asnjë sekond Divine Miles. Mund të beson Divine Miles. Në atë goditje të cilën ja dha bashkombës i ti Amerikanit Dëshon Minis. 86 me 63. Herën e pari pasakt. Herën e dytë realizon Valion Bunjaku. Por 87 me 63.
e do Azemi shkakton gabim personal. Dëshon Menes gabim personal me qëllim është ky gabimi ti i pest personal për sëri në minutin po thua e nxajshëm të djelen 9 minuta e 29 sekonda pa përfunduar loja është larguar për shkak të 5 gabime personale nërsa sonte 8 minuta e 50 sekonda pa përfunduar loja Gjojtja e par nuk pranohet. 88 me 63 ka shkelur vina tje Edo Azemi. Bunjaku e këthem për Bashirin. I cili gjuan të nëton, por e huq Bunjaku ishte i fundit që luajti me top. 25 pike për si për Z-Mobile Prishtinën. E tani edhe pa Dëshon Minisin, vështirë se mund të bëjt diqë më tepër, Valion Bunjaku. Realizon për 90-63. Arjan Qëllaku bukur, atje është mangët me rolling Edo Azemi dhe Dardan Berishës, por nuk arriti të realizon treshe, Bunjaku për Bashirin i cili e këthen të Dardani. Valoni atje kërcen në sulm dhe shënë në pikë. 92 me 63. 29 pike përsi tani kjo është e përsia maj lartë. Stembek. Kristin Kjuniku asiston për Andrew Washingtonin. 92 me 65. Gabim personal në sulm, tregon Dardan Majuni, referi. Drejmi lojtarve. Do të pushoj edhe Dardani, cili po thua e asni sekund nuk ka pushuar. 32 minuta, 22 sekunda luajti, 20 pik, 6 asistime, 5 kërcime dhe 4 topa të vjedhur nga Dardan Berisha sonte. Mirë po për sëri sonte, po ati të lashe me treshe Dardani nga 10 tentime, vetëm një treshe. Edhe Bashir, 5-1, Bashir, Musish Bashir, fantastik, pasimi i Mikaelit, bukure pa atje, thjesht, pa komplikuar shumë, vetëm e shtyu topin në thelësi, Washington dhe Bashir, personale e Valion Bunjakut, Daj Washingtonit, rolling i ti. Gjash minuta, 39 sekonda. Stembek realizon për 94 me 67. Po thuaja fare pa mbrojtje, po luajnë të dyja skuadrat, vetëm sa për të përfunduar këtë ndeshje. Valion Bunjaku, Lanson dhe Qëllon, 8 pikë të ti për 4 minuta loj, 3 minuta e gjysmë në fakt. Dy-dy është Valion Bunjaku për dyshe,
Një treshe dhe një gjuajtje e lirë. 96 me 67. Ju thash që Prishtina në 14 duelet e deri tashme kundër Rahovecit ka shënuar 13 fitore dhe vetëm një e ka humbur. Ndërsa në 5 ndeshje ka realizuar më shumë se 100 pikë. Sipas gjitha gjasave, kjo do tjetë ndeshja e 6. Treshe e Fred Richardsonit, i cili zgjohet pas një kohë të gjatë. 17 pikë të ti, ka dhe 5 kërcime, 3 asistime. Dhe 5 minuta e 25 sekunda deri në fund. Të ndeshje së tretë finale, për sëri në Prishtinë. Fitore, do tjetë fitore e Prishtinës e thellë. 27 pike për si deri tash. Ati Koshi hynë në loj, largohet nga loja Fisnik Juniku. E largon Bujar Loci. Tentimi të Musiqit, topi hynë edhe nga Koshi. Richardson për ball ka Edo Azemin, cili luan mbrojtje të fort. Stambek nga distanca nuk qëllon. Edo Azemi më i larti në kërcim. Kërcimi ti i 7. Ka 12 pikë Edo. Tenton për 3 pikë pa suksesshëm Fred Richardson. Gabim në hapa nga Arjan Qolaku. U vendos mirë në mbrojtje atje Mikaelet Musiqi. Shkel Urdhin Meritoni. Shikoni vetëm mbrojtjen e të Musiqit, pavarësisht që është duke fituar Prishtina me 27 pikë. Ati ku depërton atje Washington. Përmirëson 97 me 72. 14 pikë, 11 kërcime të Washingtonit, lojtari i vetëm që realizoi double-double tek Rahovec i sonte, meritonit tentimi ti i pari pa sukseshëm për 3 pik. Dalet në mënyrë të palejuar atje Washington nga Meritoni Ismaili, si duket ka pranuar edhe goditje Meritoni. Në ftyrë nga bryli i Washingtonit. Pas 2 është nga via gjuajtjeve të lira, pas atyre 2 gjuajtjeve të lira, airball është ky, duhet të ribëhet topi nga anash. Arjan Qolaku largohet nga loja,
ka luajtur tër kohën, pra plot 36 minuta e 42 sekonda. E ka merituar që të pushoj, nuk ka arsye më që të mbetet në lojë Arjani. E pretë ndeshja të premten në palesën e sporteve Mizairisma në Rahovec. Ndeshja e katërt finale, e cila po ashtu do të transmetohet direkt në Art Moshën dhe Klan Kosova, me fillim nga ora 20:30. Kristini ndalet në mënyrë të palejuar nga Andrew Washington. Personalja e tretë e Washingtonit, apo jo, e dyta në fakt. Isak nga tentimi i parë Denis Kristinin. 7 pikë të tij, 8 kërcime. Nëse realizon edhe këtë, do të jemi 8-8. Nuk e realizon, por Valon Bunjaku kërcen. Si duket ishte në pyetje ora e cila kishte ngecur. Referi Shabani kërkoj që të kthehen sekondat. Stenbeck i ngat pak aty, mirë po e shpëton topin. Ati koshi. Personale e Atikut. Të dyja skuadrat i kanë plotësuar bonuset. Do të jenë dy gjuajtje të lira. 2 minuta 25 sekonda deri në fund të duelit. Me 79-73. Tentimi meritonit i pasuksesshëm, Stenbeck ishte më i lartë në kërcim. Mirë po mbrojtje e mire djel moshave të ri Valon Bunjaku dhe meriton Ismailit. 100-73. Opala! Mikaelet Musiq atje. E blokon 100-73. Për sëri pra tash është kjo ndeshja e 6 në 15 ndeshjet e deri tashme të këtyre dy skuadrave që Prishtina realizon 100 apo më tepër pik. 100-75. Valon Bunjaku tentim për 3 pik. Tremi lojtarëve, Denis Kristinin do të largohet nga loja. Nën kërcimet të ti, 7 pik. Në vend të ti, pak minuta dhe për mërgim Jakupin, tentim për 3 pik. Pa sukseshëm. Në anën tjetër, Buja Loci ka inkuadruar në loje dhe Regjën.
kosh foul. Gabim personali. Meriton Ismailit. 177 edhe 1 minutë 31 sekonda edhe një pik nga vija e gjuajtjeve të lira 8 pik që sejt për Fisik Unikun. Tmusish për Valionin. Topi humur Fred Richardson. 19 pik të Fred Richardsonit. Shifra Rumulake, 180 edhe Rilind Krasni që është tani në loj. Pesha e djel moshave të rinë komplet. Tentim i të musishit, 103-80. Treshja e dytë të musishit nga 8 tentime, 10 pik, pra Rumulake në laj pik 2 shifrore. Rilind Krasniqi për Valjan Bunjakun. Meritoni tenton për 3 pik. 106-80. Tenton Richardson. Një më të sekonda dhe ndeshja për mbyllet pra me rezultatin 106-80 adhuros të basketbolit. Kosha shënosi më i mirë tek Z-Mobile Prishtina, Divine Miles, lojtari i ndeshjes në fakt me 27.13 kërcime. Double-double i Divine Milesit, i cili ka dhe 3 asistime, Dardani luajti me 20 pik, 6 asistime dhe 5 kërcime. Edo Azemi, 12 pike, 7 kërcime dhe Mikael Tmusic pas saj treshe me 10 pike, 4 kërcime. Pra, janë lojtarët më të mirë të cilë të realizuan pik 2 shifrore të Z-Mobile Prishtina, në fakt do të përmendur edhe Denis Krestininin, i cili realizoj 9 kërcime dhe 7 pik, në anën tjetër, pra kemi 4 lojtar të cilë kanë realizuar pik 2 shifrore, më efikasi ishte edhe njëherë me radhë Fred Richardson me 19 pik 6 kërcime, minus edhe Unikun nga 10 dhe Washington 16 pik 12 kërcime me double-double. Adhurues të basketbolit ishte kjo e tëra për sonte, ju falenderoj për vëmendje dhe takimin e radhës e lëm për të premten brëma. Prishtina kalon e përsi në serin finale me 2-1, 20-30, e premten brëma Palestra Mizaj Risma, Rahoveci, Z-Mobile Prishtina, finalja e 4-të. Deri atëherë, qëndroni me Klan Kosovën dhe Art Motion.